Të zhrjalimi tha provokim i marrin edhe shtëpitë ndërtuar atje. Po tani kur e kem të qartë politikat serbe, kush e udhëheq atë shtet, për neve banorëve të Kosovës nuk duhet me na befasu ato sjellje të atij sistemi serb, sidomos udhëheqësisë më të lartë, sepse po ata të njëjti që janë sot në krye të shtetit të tyre të Serbisë, dikur ishin edhe bashkëpunëtorët më të afër të Miloševićit që e shkatroi tërë Jugosllavinë dhe që boni lufta me gjitha pjesë, me gjitha republikat e Jugosllavisë, të fillu me Slovenie, Kroacije, Bosne, e Kosovë, që boni edhe krime gjenocidiale e tjera e tjera. Prandaj, këto nuk duhet të janë befasi për neve, sepse ata do të vazhdojnë deri edhe matutje, që e tërë bota po mundohet me e këthyje, dhe më thonë, mos të është për krahit luftës mes Rusisë e Ukrajinës, edhe me gjithat edhe ledhatimet që përja bojnë, nuk po mujnë me e detyrue me e këthyje, kënej ka ishte dashtë me konë ku janë shtetet demokratike. Prandaj, këso raste që qeveria Kosovës kanë dërmarë masa të nevojshme, aq sa ka mundësi për me ndërtuar të shtëpia dhe me i kthy banorët që 25 vjet që janë larguar nga ato pjesë të tyre ku i kanë shuar dhe banesat të shtëpia dhe janë dalë në jug. Ata e dinë më së miri ti çysh çka kanë përjetuar, çysh jetojnë, prandaj që edhe ky veprim tash mundohet me këso veprime terroriste, me akte jo civilizuese, me ishti frikë popullatës shqiptare, e këto kur dihen që dhe me thonë institucionet e luftimit krimit që është në krye, saj policia, prokuroria, gjysësia duhet merën njërë permanente dhe ti zbulojnë ata veprkys, edhe me qenë se s'duhet po them të befasohemi se rastet të tila kemi pas edhe matutje, por jo për mas të madhe, sepse dhe opinioni edhe banorët e Veriut e kanë kuptue edhe peshohin politikin e Vučićit, ku i qënë ajo politik. Sepse thash qaj Vučići të gjitha republika, të gjitha që jënë tash edhe shtetet pamorura i kanë ndrue politikat e tyre dhe bile asë një shtet nuk ka ato dhesht komunizmit që e qeverisin ndo një shtet tjetër prej ishë Jugoslavisë, e vetëmja Serbia nuk i ndronë, i ka bashkëpunëtorë në kryurë që... Por, apo rezikohen banorët, zotri Trnava, sepse ju po thoni që është tentim për t'i friksuar, por nëse gjuhet një koktej molotovi, ose ndo një granatë si që jemi mësuar t'i shohim pas mesnatë, është edhe një rezik për ta, direkt. Po, është e kuptushme ajo që ato gjuhen për me i frikue. është e kuptushme ajo, por... Po them institucionet duhet të jenë vigjilente dhe të ndërmarrin masa tashmë edhe të nxojnë ata veprkys edhe të denojnë nashpër. Kur ti denojnë nashpër tani s'ka me pas raste të tilla. Por na duhet të jetë gatshëm se ato raste do të kanë për krahjen e shtetit bis të bëjnë sa më shumë, prandaj me krijuar panik nga ana e popullatës shqiptare që mos më dalin ato pjesë tjera e tjera. Por megjithatë Serbinë e brengosa jo se dikur në ato pjesë ka qeveris sidomos deri 2022-ën sa kishte policinë, prokurorinë, gjyqësinë e ka qeveris atë verën ashtu si ka dasht ajo e tani nuk ashtu ma ajo kohë jënë dërmarë masat po i vjen era shtetë edhe në ato pjesë të Veriut dhe kjo është ajo dhimshmja për Serbinë që s'po pajtohet. Prandaj edhe dashti me bo me shpallë, jo Kosova është e kuar, jo ato pjesë tjere tjera, por në ato jenë gjana që ma nuk, edhe faktorin ndërkëmtar nuk i pranon ato veprime dhe ato mënyra që është i ka ekspozu dhe rikita është i sërpjë.